Unë nësë të po i përmeni Poliklinika Da Vinci dhe për një moment harrova me të pytë pse Da Vinci, pse kë emen, doktor Betim? Da Vinci, dim që ka pas disa profesione, pa. Ndër të cilat ka qenë arkitekt, ingjiner, si dhe studius i anatomisë. Në hapin e kësaj poliklinike, rol të madh kanë dhe që dhëtë që nëse më lejohet me i falendëru vllaznit, vllai i madh Bërimi, i cili është inxhinier ndërtimtarisë, dhe vllai i dytë Besforti. Ata janë kontributdhënësit e kryesorë të kësaj poliklinike. Pra, këto tri profesionet janë profesionet që i ka pas edhe Da Vinci. Mm-hmm. Ti je doktor, vllai i madh është inxhinier ndërtimtarisë dhe tjetri? Arkitekt. Arkitekt, do të thotë tre profesionet të cilat e identifikojnë suksesin edhe emrin e Da Vinci, do të shkrihen në Poliklinikën Da Vinci, e cila po ashtu premton shumë për një sukses të imazhit të tillë, sepse mënyra se si do të hynë në treg është ajo unike që do t'ju përcjell. Duke filluar nga aparatura që thashon e që është e sofistikuar dhe e dorës së fundit, sepse ajo do t'jetë me veçanta kur diagnostikimi është i saktë 100% për shkak edhe të pajisjeve që keni sjell. Po, pikërisht teknologjia e CT-s nëse vlen theksohet është prodhim gjerman, është Siemens-it. Mirë po, përveç diagnostikën, përveç aparaturës që janë të avancuara, mbrapa aparaturave që ndrojnë edhe mjekët e specializuar. Mm. Si